Ti je astrologe edhe të regon pak ma shumë pse duhet ose a duhet me besu astrologjisë në përgjithësi. Sa është e vërtet astrologjia që e dim na? Unë mas pari, mendoj që pyetja a duhet mi besu apo jo, me njëherë ta jep bindjen që astrologjia është një formë e besimit, si që është për shembull feja ose diçka e tillë. Po astrologjia veç ekziston, kështu që nuk ke arsye pse mi besu ose mos mi besu. Ti mundesh me përdor ose mos me përdor. Kështu që në këtë rast, astrologjia në sytë e mi është si vegël. Vegël si për shembull gjuha. Ne gjuhën e përdorim për të komunikuar edhe për me njoft njëri tjetrin më mirë, apo astrologjia për mendim tamin është vegël për me njoft veten më mirë. Edhe në këtë rast ti pyetja e drejtë i shkon, a me përdor a mos me përdor? Edhe përgjigja për të është vetëm preferencë. Apo den, do të thonë ti ka benefite shumë të mëdha pe sajna për kush ka dëshirë me përdor atë rrugë për me zbulu rreth vetes më shumë. Mirë po edhe nëse vendos mënyra të tjera, është po njësoj. Faleminderit që më përmirësove. Në Po pse e bona këtë pyetje, ma mërmenja që e din, sepse ka shumë njerëz që thonë jo, kjo është diçka ku diun e është keshë, shumë lidhë me normale, është shumë normale, me... këtë njerëzit e bojnë qatë pyetja, për dem, po unë mendoj që vetëm pe jap një perspektiv shtesë, pse me pas i besim, për dem, nuk është, se unë mendoj që besimi hynë në pyetje kur ti nuk je i sigur ta e egziston apo jo diçka. Për ja, shembull, astrologjia ekziston, po don, veç po. Është çatë. Nëse pyet njërin a beson në Zot, është pyetje komplet valide, sepse nuk e dina, apo na ose mundemi me vendosë me besu ose mos me besu. Mirë po kur e pyet njëri un a beson në astrologji, që aty është, apo dhe Po më duket që më shumë është në kontekstin ai beson gjërave që ti thot astrologjia. E unë për shembull i besoj, patjetër që i besoj, po më intereson nga zakon, është pseudoshkencë, po më intereson nga zakoni shumë. Edhe kështu sinqerisht vetë, për secilin karakteristik që dikush më ka thonë për një shenjë horoskopi më ka dalë 100% saktë. Të betona, do thonë, më ka ndodhur në fillim dikush më ka lu 2-3 minuta, më ka bu shajë zjarri, shigjetar, mos je. Do thonë me 2-3 fjalë, 2-3 gjeste, 2-3 gjona, më një herë ka shumë më lezu çat pjesë. Kështu që ç'ish ndodh që kjo? A do thonë ai një edhe a ke lezu çat shumë për shenja, sot që mund është ku dion me pak ndërveprim me dikon më një herë më identifiku çfarë shenjë në horoskop. Nga një herë më ndodha ajo, mirë po unë ma shumë si person që i ka hi thellit, ma shumë fokusu në shka më të mi pasë në shenjat, sepse mu më duke në shumë si pasqyre ma i madhe personaliteti dikujna. Për shambull për ty me një herë kësha me ndu që ki i diçka të ajrit në shenjat të tua. Pëdhe? A kërje si omë, s'pëti që shë shqipe dhe qëka? Ujori, edhe është shenja ajrit. Edhe sepse je shumë komunikativ dhe nuk e them në kontekstin e keq komunikën edhe flet shumë, që është karakteristik karakteristike shenjave të ajrit. Për shembull, në mënyrën se si flet shpejt është për mendim tamin shumë karakteristike për ujorët, binjakët, peshorët, me folin që si lloj mënyre. Kështu që kur ki në shenjat kësaj natyre, unë menjëherë kisha vrejtë që atësen. Hajde buna një elaborim, qka është shenja, qka është në shenja, dhe qka është mund kjo në han, se çdo nuk duhet janë tri karakteristika të kryesore. Falë për ignorancë, vetë sa nuk kam lezuar çfarë shumë sa të për këtë fushë. Kështu hajde elaborojmë. Po lidhje. Tash ti kret flasim për treshën e madhe kur flitet për astrologji, dielli, hana dhe ashendante. Këto janë tri kryesoret, mirë po ke shumë më shumë nën shenja. Tash ti nën shenjat janë pjesë e hartës natale, që konsiderohet që është diçka që kur e kalkulon krejt ditëlindjen e një personi, tu e marr aty parasysh edhe përfshirjen e orës së lindjes, edhe vendit ku ke lind, dalin disa informata shtesë mbi hartën tënde natale ose personalitetin tënd të zgjeruar astrologjikisht. Tashti, hana mendohet që është si përgjigjesh emocionalisht ndaj stimulantëve, edhe kjo përshkruhet figurativisht ose simbolikisht me anë të një shenje tjetër. Për shembull, unë kam hanën virgjëresh, edhe kjo tregon diçka për mua, po jo. Edhe ashendanti është më së shumti e njohur se si dukesh në shikim të parë. Nuk je gjithmonë ashtu siç dukesh në shikim të parë, po është më shumë për me pa pse njerëzit çasën me një mënyrë të caktuar me ty, sepse ti jep këtë energji, apo den. E këto janë trisha fantastike, apo den, po ka më shumë se aq. Domethënë, brenda me një hartë natale ti ki për shembull indikator për çështjen dashnie.